Duket se provimi i lëndës së matematikës për maturën shtetërore të këtij viti nuk ka qenë as pak i lehtë për maturantët dursak. Ata e kanë konsideruar testin e matematikës si mjaft të vështirë, duke pasur parasysh dhe faktin se gati 2 vitet e fundit procesi mësimor është zhvilluar më shumë online. Maturantët e shkollave të mesme protestuan sot përpara drejtorisë rajonale parauniversitare, pikërisht për këtë provim. Me pankarta në duar, maturantët kanë kërkuar një rivlerësim të testit, ku të ulet sipas tyre tavani i pikëve sepse në provim kishte ushtrime që ishin në nivel maksimal dhe kufiri 10 është vetëm 7 pikë, ndërkohë që kishte ushtrime më shumë pikë të cilat kalonin çdo pritshmëri. Ne kemi 2 vite mësim online, duke marrë parasysh dhe kushtet në cilat kemi mësuar, ky provim ka qenë tepër i vështirë. Kërkojmë mbështetje sepse duam që mos të penalizohemi me rezultatin e këtij provimi, pasi kemi mësuar dhe jemi nxënës ekselent, janë shprehur ndër të tjera protestuesit. Tarja e 3 viteve mia të gjimnazit është 10 dhe pavarësisht se jam nxënëse 10, është nxënëse ekselente, prapë niveli i provimit është shumë i vështirë dhe ashtu si unë janë edhe çdo maturant në Shqipëri i cili e kishte shumë të vështirë provimin, por më tepër që për të përmendur dhe koha që nuk dilte, pyetjet ishin të formuluara shumë gabim dhe ishin të pakuptueshme. Ne përfaqësojmë çdo gjimnaz të Durrësit, jemi nga Gjergj Strioti, nga Leonid Tomeo, nga Migjeni, domethënë shkolla publike dhe jo publike, që janë të pakënaqura nga provimi. Ne kërkojmë uljen e tavanit të pikëve, kërkojmë rivlerësim të testit dhe rivlerësim të ushtrimeve, pasi ishin të pakuptueshme. Ne protestojmë për provimin e maturës, pra të matematikës, sepse ne ishim përgatitur, kemi 3 vite që përgatitemi për të provim, dhe ishte totalisht jashtë për pritshmërive tona. Pra ushtrimet ishin të vështira, të pakuptueshme kërkesat, ishin shumë niveli i lartë, që nxënësit e dhjetës kishin problem të zgjidhnin dhe ishte shumë e vështirë. Pa përmendur që disa teza na u shpërndan me vonesë, na u morën prap herët, pra nuk na la kohë që të mbaronim dhe ushtrimet. Dhe ka dalë edhe në internet prova që shumë ushtrime janë marra nga testet e Cambridge, pra janë përkthyer nga anglishtja direkt në shqip. Dhe në Shqip nuk kanë kuptim fare kërkesat. Ne kërkojmë drejtësi. Ikona e këtij viti, siç ishte turi vitin e kaluar, ne kemi sinding këtë vit. Problema thoshte që nëse sindi ka të drejtë për një ushtrim të caktuar, dhe ne të gjithë e kemi bërë që sindi kishte të drejtë, Chelsea thotë që sindi nuk kishte të drejtë. Pra ne jemi ndjekur të gjithë për sindin.